Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Për shkak të situatës së koronavirusit, ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Së pari lajmet, në Shtetet e Bashkuara numri të konfirmuarve me koronavirus është rreth 1.5 milion, ndërsa i të vdekurve mbi 88.000 ose 1.595 më shumë se një ditë më parë. Administrata e presidentit Donald Trump pritet të rifillojë pjesërisht financimin e organizatës botërore të shëndetësisë, njoftoi televizioni Fox News. Në një projekt letër të cituar nga ky televizion, thuhet se administrata do të pranojë të paguajë një kontribut të njëjtë me atë që Kina paguan për organizatën. Presidenti Trump e pezulloi kontributin e Shteteve të Bashkuara për Organizatën Botërore të Shëndetësisë më 14 prill, duke akuzuar atë se promovoi dezinformimin e Kinës lidhur me shpërthimin e koronavirusit dhe duke thënë se administrata e tij do të niste një rishqyrtim të punës së organizatës. Zyrtarët e OBSH-s i mohuan akuzat, ndërsa Kina këmbgul se ka qenë transparente dhe e hapur. Shtetet e Bashkuara janë donatori më i madh i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Nëse ato vendosin të paguajnë për OBSH-n, po aq sa paguan Kina, siç thuhet në njoftimin e televizionit Fox News, niveli i ri i financimit amerikan do të jetë sa rreth 1/10 e financimit të mëparshëm, prej $400 milion në vit. Presidenti Donald Trump paraqiti operacionin Warp Speed, një nisëm që ka si synim zhvillimin e vaksinës për koronavirusin deri në fund të vitit, megjithëse premtoi se vendi do të hapet me ose pa një vaksinë. Këtë javë administrata dha gjithashtu hollësi rreth planeve që do të garantojnë vendin të mos mbetet asnjëherë pa pajisje mjekësore. Presidenti Amerikan Donald Trump ka në plan që të ketë qindra miliona doza vaksinash për koronavirusin në dispozicion deri në janar të vitit 2021. Operation Warp Speed. Quhet operacioni Warp Speed, që do të thotë i madh dhe i shpejt. Shumë ekspertë të shëndetit publike pranojnë se është një afat ambicioz, por ata thonë se mund të jetë e mundur të kesh një vaksinë për përdorim urgjent në grupe me rrezikshmëri të lartë. Nëse çdo gjë shkon për mrekulli, për popullsinë e përgjithshme ende mendohet të jetë një periudhë 18 mujore. Me zgjedhjet në nëntor, zoti Trump po i kushton vëmendje rihapjes së vendit dhe ekonomisë. Vaccine or no vaccine, we're back. Me vaksinë ose pa vaksinë, ne po fillojmë procesin, dhe në shumë raste nuk ka vaksina dhe nëse të zë një virus ose grip, e kalon. Zoti Trump ka shprehur mbështetje për protestuesit që duan që shtetet të anullojnë urdhrat për të ndenjur në shtëpi dhe të rihapin ekonomitë. Megjithëse shumë prej tyre nuk i plotësojnë kushtet ta bëjnë një gjë të tillë. Disa prej tyre janë shtete që votuan për zotin Trump në vitin 2016. Analistët thonë se mbështetja e zotit Trump për protestuesit mund ta dëmtojë atë politikisht. A big risk to take. Është rrezik i madh dhe me ato që po shohim, me rastet që po shfaqen në zona rurale dhe zona ku zoti Trump ka mbështetje, duket se është një hap që mund të kthehet kundër tij. Këtë javë zoti Trump njoftoi gjithashtu plane për të siguruar sasi të mjaftueshme të pajisjeve mjekësore dhe të emergjencës. 1 to 3 weeks worth of supply. Në vend të sasive për 1 deri në 3 javë, dhe ne kishim më pak se aq, qeveria amerikane do të mbledh sasi për 3 muaj, shumica prodhuar në Shtetet e Bashkuara. Në javët e para të pandemisë, administrata u kritikua nga disa për mungesën e pajisjeve mbrojtëse personale. Really important that we do everything we can now. Është e rëndësishme që të bëjmë të pamundurën për të përgatitur për një val pandemie në vjesht apo dimër. Ka gjasa të kemi si gripin edhe COVID-19 njëkohësisht. Administrata ka në plan të risprodhimin e këtyre pajisjeve mjekësore për të reduktuar varësinë te kompanitë e huaja dhe të krijojë vende pune brenda vendit. Mjekët në mbar botën janë rikthyer tek një mënyrë e vjetër e trajtimit të infeksioneve. Fjala është për transfuzionin e plazmës së gjakur të mbushur me molekula imunitare që ndihmojnë të prekurit me COVID-19 të mposhtin virusin vdekjeprurës. Donaturët po japin kontributin për të përcaktuar nëse plazma nga pacientët e rikuperuar nga COVID-19 do të ndihmojnë në shërimin e shpejtë të pacientëve të prekur nga virusi. Mjeku Richard Kaufman thotë se synimi është përpjekje për të krijuar një terapi imuniteti. Essentially the idea is to
Qëllimi është mbledhja e plazmës, që është pjesë e lëngshme e gjakut nga individët që kanë marrë veten nga koronavirusi dhe përdorimi i saj si një terapi imuniteti. Mjeku thotë se kjo praktike e përdorimit të antitrupave për pacientët e infektuar është përdorur gjatë epidemive si SARS-1, MERS dhe Ebola. This approach of collecting plasma and using it to try. Kjo qasje e përdorimit të antitrupave nga pacientë që kanë marrë veten është përdorur për epidemi si SARS, MERS, Ebola, por askush nuk e di nëse funksionon në rastin aktual me koronavirusin. Arsyeja është se nuk ka patur teste klinike të nivelit të lartë për të provuar sigurinë dhe efikasitetin e kësaj qasje. Of this approach. Por mjeku Clifton Mo, nga Instituti Dana-Farber, thotë se arsyeja që kjo teknik duket intriguese është fakti se nuk nevojitet testimi nga një kompani e madhe farmaceutike. Other clinical trials. Në këtë rast, një individ që ka marrë veten nga COVID-19 dhuron gjakun, pra nuk kemi një kompani farmaceutike që po përgatitet për të prodhuar ilaçin. Mjeku Richard Kaufman thotë se procedura po kryhet në atë mënyrë që gjysmë e pjesëtarëve në këtë test po marrin plazmë nga individët që kanë marrë veten nga koronavirusi. Gjysma tjetër, thotë ai, do të marrin plazmë të rregullt. I gjithë procesi, thotë mjeku, po kryhet në atë mënyrë që as mjeku dhe as pacienti nuk e dinë se cili grupi përkasin. Kjo, thotë ai, është e vetmja mënyrë për të gjetur nëse kjo praktikë do të sjellë përfitime apo jo nga përdorimi i plazmës së individëve që marrin veten nga COVID-19. 17 maj shënon ditën ndërkombëtare kundër homofobisë, transfobisë dhe bifobisë. Aktivistët thonë se pandemia ka patur një ndikim serioz te komuniteti LGBTI që sipas tyre është tejet i ekspozuar ndaj riskjeve shëndetësore dhe ekonomike në kushtet kur ata kanë më shumë të ngjarë të punojnë në industritë më të prekura apo të ekspozuara ndaj pandemisë. Kolegja jon Menada Zaimi bisedoi me aktivistë në Washington dhe në Tiranë dhe sjell materialin në vazhdim. Aktivistët që mbrojnë të drejtat e komunitetit LGBT thonë se pandemia e koronavirusit ka pasur një ndikim tejet negativ te ky komunitet si në Shtetet e Bashkuara, ashtu edhe në mbar botën. As you can imagine, this pandemic has had a devastating impact on the LGBT community, both in the US and internationally. Siç mund ta imagjinoni, kjo pandemi ka pasur një efekt shkatrues. Analiza e të dhënave të mbledhura mbi ndikimin ekonomik të pandemisë tregon se komuniteti LGBT është ndikuar në mënyrë të shpërpjestuar. Ne e dinim se kjo do të ishte një periudhë e vështirë, dhe nga rrëfimet dhe intervistat me njerëz në Shtetet e Bashkuara dhe në mbar botën, vumre se kjo është e vërtetë. Sipas gjetjeve të pasqyruara në raportin e organizatës Human Rights Campaign, komuniteti LGBT është tejet i ekspozuar ndaj rriskjeve shëndetësore dhe ekonomike si pasojë e virusit, në kushtet kur pjesëtarët e këtij komuniteti kanë më shumë të ngjarë të punojnë në ato që janë industritë më shumë të prekura apo të ekspozuara ndaj pandemisë. Po sipas raportit, komuniteti LGBT ka më pak të ngjarë të ketë mbulim shëndetësor se popullata e përgjithshme dhe të jetë më i prekur nga sëmundje kronike që mund të rrisin ndjeshëm komplikimet gjatë infeksionit. Si kudo në botë, situata paraqitet po aq problematike për këtë komunitet edhe në Shqipëri. Ka pasur nevoja dhe bazike, nevoja për ushqim apo për paketa ushqimore. Vetëm kur të dalim nga kjo situatë pandemia, atëherë do kuptojmë se sa pjesëtarë të komunitetit kanë ngellur pa punë për shkak të mbylljes së bizneseve apo do ngelin pa punë. Gjatë pandemisë, mediat kanë njoftuar raste të qasjes diskriminuese ndaj komunitetit, sikurse rasti i Koreas së Jugut. Një rritje e numrit të prekurve me koronavirus në Seul, që sipas medias vendase lidhej me lokalet e frekuentuara nga të rinj homoseksual, u bën shkak për rritje të gjuhës së urrejtjes ndaj këtij komuniteti, duke i shtuar doza pesimizmi situatës së brishtë në të cilën ata ndodhen. Ende ekzistojnë paragjykime ndaj njerëzve LGBT për arsye sociale, kulturore, fetare e politike, që përdoren shpesh për të ngjallur antagonizëm dhe antipati ndaj këtij komuniteti. Antagonism and antipathy towards the LGBTIQ community. Në rastin e Shqipërisë, me gjithë përparimet e ndjeshme, kryesisht në drejtim të artimit të legjislacionit, situata nuk është aq roz. Gjatë një interviste për Zërin e Amerikës në Washington DC, atëherë kur pandemia sapo kishte nisur të merrte një kthes dramatike në të gjithë botën, aktivisti Arbër Kodra thotë se disa çështje kanë mbetur thjesht në letër.
Ai thotë se problemi i madh vazhdon të jetë droja që kanë anëtarët e këtij komuniteti për të deklaruar si të tillë, çfarë bën që shifrat që kanë sot për sot organizatat mbi numrin e tyre të mos e pasqyrojnë realitetin në terren. Nuk ka numër të saktë, dhe numri i saktë nuk ka për arsye sepse shumica e personave janë të padeklaruar për shkak të kostove profesionale, kostove personale që mund të humbasësh punën nëse ti deklarosh. Por kjo nuk e zbe faktin sipas tij se anëtarët e këtij komuniteti janë kudo. Ne ekzistojmë në të gjitha fushat e jetës. Kemi artistë, kemi në fushën e medias, kemi në fushën e politikës, dhe mendoj të sikur një nga këta njerëzit të dilte në vendin tonë, që jam i sigurt që për momentin nuk mund dalë njëri për shkak të humbjes dhe kostove që ka për ta, do ishte një fitore shumë e madhe, jo vetëm për ne, por dhe për ata vetë. Organizatat që mbrojnë të drejtat e komunitetit LGBT po punojnë për përfaqësimin e tyre në politikë, një çështje për të cilën, siç thonë ata, kanë hasur në rezistencë. Por për shembull ne nuk kemi as përfaqësi për shembull në Këshillet Bashkiake. E dëgjoj nga politika këtë gjë që Shqipëria akoma nuk është gati për shumë gjëra. Shqipërinë do ta bëjmë gati për shumë gjëra. Arbër Kodra nuk është thjesht një aktivist, por dhe një antar i këtij komuniteti të cilit i është dashur të ngrihet mbi paragjykimet dhe frikrat personale për të thënë hapur atë çka ndjen se është. Dhe të gjitha këto kanë pasur koston e vet. Kam humbur miq, kam humbur familjar, megjithatë kam fituar dhe njerëz të tjerë, kam fituar mbështetjen e njerëzve të tjerë. Janë histori të tilla guximi që e bëjnë edhe më të fortë kauzën që mbrojnë aktivistët në fushën e të drejtave të njerëzit. In every country there is an amazing power. Çdo vend ka një grup të mrekullueshëm, të fuqishëm dhe të guximshëm njerëzish që punojnë për të drejtat e tyre. Jo për më shumë të drejta se kushdo tjetër, por për të fituar të drejtat që gjithë secili duhet ketë bazuar tek Deklarata Universale të Drejtave të Njerëzit. The Universal Declaration of Human Rights. Për Zërin e Amerikës, Menada Zaimi, Washington DC. Vazhdojmë me njoftimet të tjera. Në Tiranë vazhdojnë debatet për ndëshkimet që mori dje televizioni Ora. Një përfaqësuese e Qendrës Evropiane për Lirinë e Shtypit tha se presionet dhe denigrimet nga qeveria e përkeqësojnë gjendjen e medias dhe se Shqipëria është vënë në një vëzhgim më të rrept për shkak të zhvillimeve të fundit. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Ndëshkimet ndaj televizionit Ora nga Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor erdhën formalisht sepse në 2 programe kishte më shumë se 2 persona në studio, por vëzhguesit mendojnë se prapa këtyre gjobave dhe kërkesës fillestare për të mbyllur televizionin që më pas u tërhoq, qëndron arroganca e qeverisë ndaj medias së lirë dhe frenimi i 2 programeve kritike ndaj qeverisë. Këshilltarja ligjore e Qendrës Evropiane për Lirinë e Shtypit, Flutura Kusari, pohoi se nga era e fundit që Shqipërinë e vizitoi një mision i 7 organizatave ndërkombëtare të lirisë së shtypit, është përkeqësuar më tej situata e shtypit shqiptar. Mënyra se si Rama dhe qeveria e tij i trajton mediat, është ashtu sikur mediat ishin armiku i popullit. E që kjo i vë gazetarët në një pozitë jashtëzakonisht të vështirë, do të thoja edhe në një pozitë të rrezikshme. Nuk e pranon një ndër parimet standardet kryesore të Bashkimit Evropian që është liria e mediave. Prandaj për neve është jashtëzakonisht shqetësuese çfarë ndodh në Shqipëri, për këtë arsye ka monitorim shumë më të rrallë ndërkombëtar se sa që ka pasur më herët. Gazetarët e televizioni Ora pohuan se edhe më parë kanë qenë nën presionin e qeveritarëve qendror dhe vendor për shkak të punës së tyre. Edhe masat e fundit ndaj televizionit Ora janë pjesë e rrugtimit presionit që qeveria ushtron ndaj mediave, tha redaktoria e njohur Sonila Meço e programit Tempora, e cila ishte këtë radhë viktime ndëshkimeve më të fundit nga autoritetet shtetërore. Dhe kjo qeverisje, ky pushtet është karakterizuar nga të paktën 2 fjalë që kanë mbetur fort të shndruara në veprime në kujtesën e shqiptarëve: burg dhe gjoba. Pra, ngjan si një sistem i ngjashëm me të kaluarit të cilët ne i njohim bashkë nga historia, duke treguar një tentativë të fortë të kontrollit të situatave dhe pushteteve të tjerë në vend nëpërmjet këtyre masave. Kështu që kjo është brenda një gjoba, ndëshkimi, burgu, është brenda një filozofie tashmë të njohur 7 vjeçare të këtij pushteti. Vëzhguesit vlerësojnë se ndëshkimet ndaj televizionit Ora janë në shpërpjestim të thellë me sakrificat e shumta që gazetarët e tij bën gjatë 2 muajve të epidemisë, duke rrezikuar jetën e tyre për lajmet dhe duke qenë kudo në terren pranë qytetarëve, një lloj si mjekët dhe policët. Në shumë vende, periudha e pandemisë, pohuan ata, ka shtuar sjelljet autoritariste të qeverive, po ashtu edhe në Shqipërinë me demokraci hibride dhe të brisht. Zoti Rama duket ti targetoj në mënyrë të veçantë gratë gazetare.
Pra ne e shohim edhe në gjuhën e tij denigruese, fyrjet, ofendimet, kur ato e intervistojnë, ai gjithmonë i trajton në mënyrë jashtëzakonisht keqe, i ofendon dhe në rastin e RTV Orës ne e pam që ishte pikërisht emisioni Tempora, i cili emision drejtohet nga një grua të cilën ai e targetoi. Pra ka një sikur Vučići dhe lider tjerë që kanë probleme me lirinë e medias, edhe Rama duket i targetoj gratë dhe normalisht që kjo është edhe më shqetësuese. Gjendja e fatkeqësisë natyrore u shty deri në qershor, por të gjitha masat po lehtësohen, thot redaktoria Sonila Meço. Parlamenti po mblidhet, qeveritarët po zhvillojnë takime publike në përzyra, atëherë përse media nuk mund të ftojë më shumë se 2 persona, kur ky është parimi bazë i gazetarisë. Unë kam sjell vazhdimisht pamje të programeve televizive në Itali, në Gjermani, në Holandë, në Francë, në shumë vende të botës, që kanë pasur raste shumë herë më problematike, me një situatë akoma më të ngarkuar se prezenca e COVID-19 në Shqipëri, ku në studio, në respektim të distancës fizike dhe masave shtrënguese, ka më shumë se 5 apo 6 vjet. Mos harrojmë që media sot është një ndër faktorët më të rëndësishëm për të ndërtuar një transparencë jetike për përballimin e kësaj situate. Në Shqipëri mungon transparenca. Në raportin e fundit mbi Shqipërinë, 7 organizata ndërkombëtare të lirisë së shtypit theksuan se liria e shtypit në Shqipëri është përkeqësuar dhe qeveria nuk është transparente, ndërsa politikanët përdorin një gjuhë të ashpër ndaj medias. Raporti theksoi se sulmet fizike ndaj gazetarëve nuk janë zbardhur, ndërsa zyrtarë të lartë politik përdorin shpesh gjuhë fyse dhe nënvlerësuese ndaj gazetarëve kritik. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Shqipëri, për të tretën ditë radhës, i rastet e reja me COVID-19 regjistruan rritje krahasuar me fillimin e kësaj jave. Edhe sot autoritetet njoftuan për 17 infektime të reja. Sipas zonjës Rovena Daja e Institutit të Shëndetit Publik, rastet e reja janë të përqendruara në zonën Tiranë-Durrës, 8 në Tiranë, 8 në Durrës dhe 1 në Krujë. Kryesisht kontakte të rasteve pozitive të mëparshme, por edhe rastet e reja për të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik. Që nga nisja e epidemisë në të gjithë vendin numërohen 933 raste, prej të cilëve 714 janë shëruar. Rritja e rasteve të reja nuk është shoqëruar deri më tani me rritjen e numrit të shtruarve në spital, ku vijojnë të mbeten 19 pacient, nga të cilët 4 në terapi intensive. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu paralajmëroi dje rrezikun e rikthimit të masave shtrënguese nëse në ditët në vijim do të ketë një rritje të mëtejshme të rasteve të reja me COVID-19, duke saktësuar se niveli aktual përbën maksimumin e lejuar nga skenarët e hapjes. Partitë politike në Maqedoninë e Veriut po debatojnë për datën e zgjedhjeve të parakohshme pas anulimit të 12 prillit për shkak të pandemisë. Por rekomandimi i Komisionit për sëmundjet ngjitëse për protokollin e zgjedhjeve të pritshme po nxit më tepër debate nëse procesi është ose jo i realizueshëm në një kohë kur kriza shëndetësore ende nuk ka përfunduar. Njofton nga Shkupi korrespondenti ynë Isak Ramadani. Ish nënkryetari i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve Subhi Jakupi thotë se ekspertët kanë parashikuar protokollin në zgjedhje gjatë krizave, por jo në një të ardhme të afërt siç parapëlqejnë disa subjekte politike në Maqedoninë e Veriut. Ai thotë se çdo ndryshim eventual në procesin e zgjedhjeve duhet të bëhet përmes ndryshimit të kodit zgjedhor. Gjithsesi, çdo ndryshim që duhet bërë nëse jipen propozime, domethënë duhet ketë edhe pasojë edhe ndryshime të kodit zgjedhor. Me që ju e dini se tash nuk kemi funksionim të parlamentit, një gjë të tillë mund ta bëjë vetëm qeveria me vendime, domethënë që merr dhe janë me dekret të plotfuqishëm. Zoti Jakupi, i cili është antar i gjykatës kushtetuese, por në këtë bisedë me Zërin e Amerikës flet në cilësinë e ekspertit të zgjedhjeve, thotë se nuk është kjo krizë e pandemisë që mund të lërë hapësirë për manipulime apo parregullsi në procesin e pritshëm zgjedhor, por është mentaliteti i përgjithshëm sidomos i politikanëve, teksa thekson se nuk pret parregullsi në zgjedhjet që do të mbahen. Ai thotë se duhet gjetur një zgjidhje më e mirë për organizimin e zgjedhjeve që ato të mos kontestohen nga asnjë parti politike apo nga vëzhguesit ndërkombëtar. Ndërkohë që autoritetet maqedonase presin përgjigje nga zyra e OSBE-s për vëzhgimin e zgjedhjeve, teksa nuk dihet ende nëse ODIHR do të vijë për të vëzhguar procesin në një situatë kur nuk ka përfunduar pandemia, zoti Jakupi vlerëson se Maqedonia e Veriut nuk do të mund të mbante zgjedhje pa praninë e vëzhguesve të ODIHR-it dhe OSBE-s, sepse raporti i tyre është me shumë rëndësi, thot ai.
Ne mund të bëjmë zgjedhje, por pa prezencën e tyre nuk do të jetë relevante me atë të cilën ne e bëjmë si proces. Prandaj është shumë e rëndësishme që OSBE Odiri të jetë prezent dhe vlerësimi i tyre dhe raporti i tyre është relevant për zgjedhjen përgjithësi. Prandaj nuk mund të shmangemi një proces i pa vëzhguesin ndërkombëtar, sidomos OSBE Odiri që është kryesor. Nga ana tjetër, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, shumica e anëtarëve të cilit janë zgjedhur nga politika, nuk ka qëndrim të përbashkët për datën e zgjedhjeve. Pushteti dëshiron që ato të jenë kahmesi ose fundi i qershorit, por ka një sër mospërputhjesh përkatësisht afatesh ligjore që mund të dalin për rrjedhoi të situatës. Po ashtu pastrimi dhe përditësimi i listave zgjedhore është një çështje tjetër me që regjistri zgjedhor përfshinte qytetarët me të drejtë vote deri më 12 prill, data e caktuar fillimisht e zgjedhjeve, por e anuluar për shkak të koronavirusit. Duhet të mbahen zgjedhjet 22 ditë pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme. Por kjo çështje atëherë nuk i jep mundësi që të bëhet, si më thënë, ndërhyrje në listat zgjedhore. Dhe pas pastrimin e listave zgjedhore, ne nuk do të kemi një proces të themi të përfshirë të gjithë votuesit. Nëse bëhet një ndryshim nga qeveria për këtë çështje në kodin zgjedhor, atëherë do të kemi një afat tjetër të cilën nuk do të jetë më pak se 45 deri në 47 ditë që janë të parapame për pastrimin e listave zgjedhore. Kryetari i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve Oliver Derkovski i ka thënë medias në Shkup se do të duheshin 100.000 njerëz të angazhohen në ditën e zgjedhjeve dhe të jenë të pranishëm gjithë ditën në qendrat e votimit për të siguruar kushtet e funksionimit të protokolleve të cilat duhet t'i sjellë KSZ-ja. Në fillim të javës, drejtuesit e 7 partive parlamentare do të takohen në zyrat e presidentit Stevo Pendarovski lidhur me datën e zgjedhjeve. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isa Ramadani. Në Maltëzi, Kisha Ortodokse Serbe rinisi protestat me gjithë masat për frenimin e pandemisë. Shkak i protestave u bë arrestimi i një peshkopi dhe i disa priftërinjve të cilët u lanë të lirë të premte mbrëma pas 72 orëve. Siç njofton korrespondenti ynë Ali Sale, autoritetet malazeze i shohin protestat e Kishës Serbe si një sulm ndaj shtetit dhe institucioneve, me pasoja të paparashikueshme për shëndetin e qytetarëve. Kisha Ortodokse Serbe i rinisi protestat në Maltëzi përkundër masave të vendosura për parandalimin e pandemisë së COVID-19. Shkak i këtyre protestave u bë arrestimi i peshkopit dhe të disa priftërinjve të Kishës Ortodokse Serbe gjatë mbajtjes së një meshe në qytetin e Nikshishit. Gjykata themelore, e cila fillimisht dha urdhër për mbajtje në arrest, por duke liruar të premte mbrëmje vonë, nxiti protestat në disa qytete të Malit të Zi, duke shkaktuar situatë të tensionuar dhe përleshje ndërmjet policisë dhe protestuesve. Kjo situatë shtyri kryeministrin Dushko Marković të drejtohet qytetarëve të Malit të Zi duke kërkuar qetësi dhe mirëkuptim në kohën e koronavirusit. Naša Crna Gora izložena brutalnom napadu koji može imati nesagledive posljedice po vaše zdravlje. Shteti ynë Mali i Zi është ekspozuar ndaj një sulmi të ashpër që mund të ketë pasoja të paparashikueshme për shëndetin e qytetarëve. Në shumë qytete të vendit gjatë këtyre ditëve u cenuan masat e vendosura për parandalimin e pandemisë së koronavirusit, ta zoti Marković. Marković vuri në duke se veprimet e Kishës Ortodokse Serbe janë të drejtuara kundër shtetit dhe institucioneve të tija. Kisha Ortodokse Serbe ndërkaq vuri në duke se po shteti Malit të Zi po i keq përdor institucionet kundër popullit të vet. Kryepeshkopi Amfilohi Radović tha se liturgjit nuk janë politike, por janë liturgji të popullit që është zgjuar dhe po shkon drejt rrugës së Zotit. U ime Svetoga Vasilija zajednički proslavimo toga velikoga svetelja Božjega. Protestat pasuan një periudhë tensionesh të larta ndërmjet Kishës Ortodokse Serbe dhe qeverisë së Malit të Zi për shkak të ligjit për liritë fetare që u miratuan në fund të dhjetorit të vitit të kaluar. Ligji u kërkon bashkive fetare që të ofrojnë dëshmi të qarta mbi pronësinë dhe kjo kërkesë sipas Kishës Ortodokse Serbe është hartuar për t'i marrë pronat e saj. Udhëheqja e kësaj kishe thotë se ligji i ri i mundson Malit të Zi të konfiskojë
pronet e saj duke përfshirë manastiret, kishat dhe pasuritë të tjera. Malezi u pavarësua në vitin 2006 dhe në vitin 2017 u bë vend antar i NATO-s. Vendi me rreth 620.000 banor është favorit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Malezi deri më sot ka raportuar 324 raste të prekurve me koronavirus, nga pasojat e të cilët kanë humbur jetën 9 persona, dhe është vendi me situatën më të mirë sa i përket pandemisë në rajon. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Alisalej. Në Michigan, protestuesit u mblodhën në kryeqytetin e këtij shteti për të shprehur zhgënjimin e tyre me rregullat e ndalim qarkullimit. Protestat të tilla janë shfaqur në mbar Shtetet e Bashkuara, ndërsa disa njerëz po luftojnë kundër asaj që e shohin si mbikëqyrje dhe kontroll qeveritar ndaj jetës së tyre. Shiu nuk i ndaloi protestuesit të shkonin në kryeqytetin e shtetit Michigan në Lansing për të shprehur irritimin e tyre me urdhrat e ndalim qarkullimit në këtë shtet. Ne kemi të drejtën të sigurojmë jetesën, ata nuk mund të na thonë se nuk mund të shkojmë më në punë. Kjo është e drejta jonë për të siguruar jetesën. Mbështesim hapjen e plotë të Michiganit. Kjo është arsyeja pse jemi këtu. Kjo nuk është diktaturë. Protesta si këto po shfaqen në qytete në të gjithë Shtetet e Bashkuara. Ato janë pjesë e një përpjekje për të nxitur qeveritë e shteteve të hapin ekonominë, por ato gjithashtu paraqesin një varietet kauzash, e drejta e mbajtjes së armëve, aktivizmi kundër vaksinimit dhe kundër qeverisë së fortë, apo aktivistë pro-Trump, të cilët kanë shfrytzuar momentin për të avancuar agjendat e tyre. Unë mendoj se roli i qeverisë është të ndihmojë dhe jo të kontrollojë. Ajo që ne kemi parë qartë është se qeveria ka marrë një qëndrim kontrollues për këtë. Kjo është një kapje totale e pushtetit. Ky është transferimi më i madh i pasurisë që ka parë ndonjëherë bota. Këto mesazhe janë përforcuar nga grupe të djathta të financuara mirë, që po i mbështesin protestuesit në mënyra të ndryshme, thot Lisa Graves, e cila studion lëvizjet politike. Në një mënyrë janë duke u amundsuar, në thelb duke u kërkuar që të bëjnë protesta dhe duke u dhënë udhëzime që protestat të fitojnë vëmendjen e shtypit. Një tjetër gjë që ne po shohim është krijimi i faqeve të mediave sociale ose faqeve të internetit për të ndihmuar në organizimin e njerëzve për të nxitur këto protesta. Kundër protestuesit kanë marrë gjithashtu pjesë, ndërta punonjës të kujdesit shëndetësor, të veshur me mjete mbrojtëse. John Rosie u ndiej detyruar të ndiqte mitingun e së njëjtës sepse u mërzit kur pa armë në Kapitol. Nuk jam kundër të drejtës së mbajtjes së armëve, por nuk ekziston asnjë arsye për këtë. Megjithatë, për disa njerëz protesta është thjesht një mënyrë për të dëgjuar, duke ngritur zërin për dhimbjen ekonomike të ndjerë nga shumë njerëz. Unë jam këtu veçanërisht për pronarët e bizneseve të vogla që po vuajnë tani, si dhe për njerëzit që janë të detyruar të jenë të papunë dhe që po luftojnë për të ushqyer familjet e tyre. Ka shenja se protestat po ndikojnë. Këtë javë, gjykata e lartë e shtetit Wisconsin rrëzoi udhëzimet për qëndrimin në shtëpi, duke mbështetur ligjvënësit republikan në një mosmarrëveshje me guvernatorin demokrat. Këtu e përfundojmë ditarin për sot, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Mirupafshim.